Po ti e të vërtet kjo e drogës? Po e vërtet është, pëse nuk e diti që është e vërtet. Ku jeton, ku jeton, se pas ke që nga qërbimi se tonë? Unë në mars. Po e dove në mars, nuk i diti që janë tre drejtoj policie të paktën që janë arrest apo jo. Po çdo thot kjo nuk bëj mua. Po ti po bën politik më shumë se të gjithu. Ti e i vetëmi që po bën politik. Nëse të fes tjerët po flasi profesionalisht, ti po flet vetëm politikisht. Dhe nëse ke frikë ti të përballesh me krimin dhe thuash pa vërtet, alert thon këta tjerë që kanë guxim. Sepse dëmi më i madh që bëhet këtij vendi është relativizimi. E di kush është apo jo. O baba gjysh që ke pas akuza shumë të mëdha. Baba gjysh krimi. Nëse ka një situatë këtu, nëse ka një situatë që e ka ndihmuar krimin dhe kriminalitetin ka qenë çën koç që çën. Policia që vajti për energjinë. Jo, më ke policët që i ke aty në arrest, në kërkim, ndërkombëtar i ke.